Bashkim Kadiu feston ditën e sotme 82 vjetorin e tij të lindjes. Njeriu që është në krye të shoqatës për mbrojtjen e vlerave të dursit, provon sot jo vetëm lumturi për këtë rrugëtim, jo pa pengesa, por edhe zhgënjim. Cilin e lidh me klasën politike shqiptare. Ndjehem edhe i lumtur, po edhe i zhgënjyer. I zhgënjyer nga politika e i lumtur për vitet që kaloi. Publicisti Dursak, që ndër vite i ka kushtuar jo pak vëmendje bashkëqytetarëve të tij, jo vetëm me bashkëbisedimet, por edhe me rreshtat e shkruar me kujdes në vëllimet vlerat e qytetit tim, me qetësinë dhe pjekurinë që e karakterizon, kërkon nga brezi i ri në këtë ditë të veçantë për të më shumë ndërgjegjësim, në emër të së ardhmes, por edhe të historisë. Brezin tim dhe brezin e ardhshëm, natyrisht për moshën që kemi, i urojmë pleqëri të mbarë. Për brezin e ardhshëm, një pastërti të ndërgjegjes në vështrim të së vërtetës historike. Shkrimtari plot energji rinore në këtë 82 vjetor të lindjes tregon se ecën me kokën lartë për vitet e jetuara me dëshirën dhe mundin për ta bërë këtë vend që i dedikoi jetën.